Boston, një festë që na bën krenar pjesë e sfidës të së ardhmes. Kësaj raste festa jubilare 15 vjetorit pavarësisë Kosovës u përkujtua me mjaft emocion dhe entuziazëm në kishën e Shën Gjergjit, siç e quajnë në Boston, në mbar Amerikën kisha e Fanolit, që kur hyen në sallonin e kishës përshëndesë flamuri i Kosovës dhe torta masive me mbishkrimin gëzuar 15 vite për jetë. Në sfondin e tortës festive ishte zgjatuar dhe flamuri i shtetit Kosovës, që sot ngrihet krenar në mjaft shtete në mbar botën. Ceremonia e festës Kosovës u hap nga Theofani, i cili solli mjaft kujtime nga ardhja kosovare në St. Louis, ku ai shërbente aso kohë në kishën shqiptare të atij qyteti. Ai tregoi se ai vetë ishte bërë pjesa më humane e pritjes atyre njerëzve të përsekutuar nga pushtuesi serb. Emocioni i rrëfimit të tij bëri që disa herë tërtur të okite nga pjesëmarrësit të shumë që mbushtin sallën e lutjeve. Duke dëgjuar atë, kujtova vizitën e kryeministit të Kosovës, zotin Albin Kurti, para disa muajsh në Boston, pikërisht në këtë kishë, shkruan autori. Aso kohë të gjithë bëm dëshmitar të emocionit të papërshkuar kur, më parë ku na u shfaq për herë të parë një flamur gjigant që shëndisur nga një grua shqiptare në fillimin e shekullit të kaluar. Këtë ngjarje unë e paraqita në shkrimin të autorit në Mixen Money, kur fjala bekon fjalën mbresa nga Amerika dhe e quajta Marigoja e Bostonit.